Exclusivisht për mes ekranit të vetëm sportive në Shqipëri, ekranit të telesport për dyja skuadrat Partizani dhe Dinamo në vitimin e treshë shqiptarëve të ashpës brecin në terenin e blerë të stadionit kombëtar Gjimal Stava të vjetë një transmitim hotel, një transmitim profesionist. Në këtë finale të 52 të Kupës së Shqipërisë do të luajnë futbollistët e Dinamos së Nisë në këto çaste. Qëndër ky pasim për një moment bari, nuk është i sigurt Xhan Bogo ditja e tij. Ka pritur Albani. Ndërsa Bejzade, hyrçir fuqishëm, Rodrigo Gabon mund të përfitojë Abilio. Pasimi është për Muzakën. Gjergj Muzaka ka goditur dhe ka ndënyr Ilion Lika. Sërish do të jetë Muzaka që të dërgoj topin drejt zonës dhe Ndreka. Ka shënuar Partizani 1, Dinamo 0, minuta e 12 e finale së 52 të Kupës së Shqipërisë. Dhe Partizani kalon avantazh të ndërrojtë të shikues të Telesport është gol i mbrojtësit të Ndreka, Arkim Muzakës dhe Ndreka që bën mosmirit të tyre të ka qenë i zbuluar dhe ka shtyr topin drejt rjetës duke sjellë entuziazëm njëherë. Fjala për ty yllin në Kënë pikërisht të rasti dytë në cilin trajneri Mema ka bërë shenjë që të bëhet një kombinim ndërmjet Muzakës dhe Ndrekës. Ndreka natyrshëm ka kërkuar të shpërcojë 7 lartësinë e tij, por edhe kjo dyvejim i bërë me këmbë, i cili ka dërguar të gjithë të 7 lartë të skuadrës së tij në zonën e Dinamos. Ka qenë i suksesshëm në minutën e 12, tjetër goditje dhe më pas Bejzadi të më qëmë klasë të shtyllë mundësi e shkëllqyrë për Partizanin për të ndryshuar shifrat në këtë finalit të nërë të shikues, por janë të pafat të dhe shikujme njerë pra nga kjo kamerë e Telesport të vendosur pas portës Ndreka dhe më pas Popeli bët gati dhe zëmëcimi partë e skuadra Dinamos të të largohet të qorri, ndërko që në fushën e lojë të tërgohet të braziliani Fabian da Silva. Ndërko ka depërtuar sakt Muzaka në këto qaste, pra nështë do të provoj Cipisha, goditja e fortë e tij, por që nuk përfundon në kuadrat. Brakini e ndjek Bakalli, arrin e ngjet Bakallin, lojë të cilën e kanë ndërsuar dhe dy specialistët Marko dhe Tomor Amatajt. Brakini është i lehtë, largon Poçi, provon Almuça, kjo goditje që në ti ka qenë dyshim. Ndreka me njërë për Bejzadën, goditje e ti e rësikshme. Partizani pranë gollit të dytë, ka rezikuar pranë Sërisha Bilio. Të beshtë për Amatajn, pritet krosimi të rezor për Bejzadën dhe pasim Muzakën e pafaqme. Për Gjergj Muzakën ka për gjithçka mirë skuadra e Partizanit. Mundësia për Partizanin vazhdon të radhë, por Abili është i pastakt në përmëtërit ndërkombëtare, Arkona Mataj dhe kjo të thesë. I në tyre më të mija. Ko Abili është shërben për Muzakën, ka vetër i dëmtuar, vazhdon aksionin në Gjergj Muzaka, pasimi është i sakt për Amataj, në goditje e ti, nuk është kontinuar, më pas më të përbojë sërish, dalon Gjafa, 6 kartonat verë, 3 për se cilën skuadrë, të finalet të edicionit të 52 të Kupës së Shqipërisë, ku Partizani gjendet pranë fitimit të trofeut dhe shikoni pra nervozohet Pisha. Tashmë fillojnë veprime të cilët nuk kanë lidhje me futbollin. Shikoni pra prishet atmosfera krejtësisht në këtë finale. Futbollist që nervozohen dhe padyshim smesh për Fabian da Silva dhe ku përshëndeni Areci përbëndon finale 52 në Kupës së Shqipërisë. Partizani fituaj si saj, të gjithë festojnë pranë stolit të kuq Mema dhe të besuarit e ti pranë stafit të fituaj. Partizani 1 Dinamo 0, gol i realizuar nga Henri Ndreka në minutën e 12. Pra kapiteni Bledin Albani nga i lartë trofeu në Kupës së Shqipërisë, është edicioni i 52 të Partizani dhe tashmë është derada e presidentit Gjani për të ngritur trofeun.
funksionuar pra prej shumë vitesh. Ja për zonë atë djemë të ti në këto qaste. Të gjithë festojnë pra. Skuadra e Partizanit të shpërblet me këtë trofe.